nesër, pas 5 vjetës, 10 vjetës, kur dikush të googloj dhe të shkruaj teatri kombëtar, Tiranë, Shqipëri, përveç se çfarë shfaqjes do ketë, repertori do ketë, do shofi dhe gjithë këto topat e baltës, hi dhe prit, edhe personalisht kemi mbajtur mbi kurriza të diskutime dhe atë kohë, vetëm e vetëm pse ti mendon ndryshe dhe thua se kjo duhet shumë... Se e shesi një njëllë turpi e rion atë betej që u bë nga qytetarët, nga artistët, dhe është 4 vjeçare historia, jo 2 vjeçare, se ka njësur 2018. Njëllë turpi s'dua të arëndoj se ne jemi artist, po diskutimi vrajt, shkoj një diskutim të vrajt, ku ti po të mendojë ndryshe, për shtyëshe, për bajtë, që i shitur, i blere, i maskara, e të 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 Se që, më falë, të ti ke një pozicion politik i dashur, dhe ti ke marrë një pozicion, jesh përblujer për atë që ke bërë të shi, të mos rrimë, flasim, bashtu të shi, për le të shi, mos në qubisë, mos po të them asë jeshtë të rësjem dhe, po ke marrë një pozicion politik të prerë, edhe pas taj me tua mua jam politizuar unë. Nuk jam fare me ide, nuk jam fare me ide, që vojhidhet aty, që harresa që ka një vlerë. Robert, vetëm një sekundë, ndje se jeni të dy dhe nuk ju dëgjojmë të dyve. Të përdoj një mërtim, Erion, përfundoje. Se duhet jetë apë në mërtar. E qartë.